Pyesim pak për PDK? A e pyesim për PDK? E pyesim. E pyesim për PDK? Berisha? Sot e Berisha? Edhe pse rol ju kemi këtu? Po, a ka mundësi ta bëni ju pyetjen, zonë Agavrani, me që keni folur më pak? Po, zoti Berisha, vetëm e din pyetjen, kështu që veç po presim përgjigjen. A dëshirojnë ta ndryshojnë kryetarin e PDK-s, sepse jo Fatmir Limaj po vjen PDK, jo janë grumbulluar. Se që ndodha, po, diçka rreth zërat fundit. A ka humbur ndërgjegjen këtu vetë dijen, ka konstatuar mjekësia se i pa ndërgjegjshëm mollëheshme partinë, pse? Jo, jo, po pyesim se këto është vëllime. Jo, jo. PDK-ja është një parti Berisha, ne thjesht po flasim për zhvillimet e partisë, çka ka ndodhur, se duhet më ndru. Po është hapur ky debat. Ku është hapur debat? Gjithandaj në rrjetet sociale po. Morë shife, se është fjalë rond kualifikuese, po thuhet masatit mirë që është pura, po thon çdo Alil. Tradicionalisht popullor. Unë nuk jam shumë madhëusi të saj popullor. Kjo është një lajm që thon Berisha për kryetarin e PDK-s. Jo, Partinë Demokratike. Zoti Berisha vetë vërtet. Partia Demokratike. Partia Demokratike është parti e rëndësishme. Dëgjoj mirë këtu. Herë, Partia Demokratike dhe partitë përgjithësi, unë i shoh si institucione. Është vërtet. Partia është institucion. Partia Demokratike ka një strukturë stabile, ashtu siç e ka me statut, funksionale, funksionojnë të gjitha organet, dhe në mesin e këti mandati 4-vjeçarës zgjedhur brenda partijak, ka ndodhur ajo që janë arrestuar edhe presidenti dhe kryetari dhe kryetari kuvend, kryetari partisë. Dhe mekanizmat dhe statuti i partisë e lejojnë zgjedhjen në kryetari 3. Dhe me votat institucionalet partisë është zgjedh kryetar Memli Krasniqi. Po, këtë e dim. I cili udhëheq me Partinë Demokratike, nuk ka asnjë krizë të brendshme që do ta destabilizonte ato si lider. Ka mendim ndryshe, ka mendim oponent, ka luftë idesh për mishty proceset për para, që është demokracia brendshme një partije. Kurse të gjitha këto zhurmimet ansore. Edhe këto todave janë zhurmime. Këto todave, këto televizione, këto çfarë po thoni ju këtu, e tjera emrat përveçëm që po lakoni këtu në për portale që kënaqur të lexu kush i bojnë ka 30 kandidatë. Ja. Ato portale si afusin bashkë. Këto janë thjesht ai pluhuri që quhet mrapa. Por s'kan bën formë Partinë Demokratike. Partia Demokratike është stabile. Kur ti vije radha procesi zgjedhor brenda partijak do të ndodh. A keni ndonjë favorit për kryetar? Do të ketë, po unë jam favorit. Ju jeni favorit për kryetar? Po. Do të ketë garë elektorale për krijimin e strukturave me njerëz 3, për lëcimin me sektorët me njerëz 3, dhe do të ketë edhe kandidat 3 me siguri për kryetar. Ose, nëse vërtet vlerësohet se ka bërë një punë të mirë dhe të shkëlqyrë, zoti Krasniqi, do të vazhdoj të mbetet kryetar. Por, ardhja ti në krye të Partisë Demokratike ka është pasu me zgjedhjet lokale. A, më duket ka ndodhë më njerë masë si zgjedhë krye kryetar i partisë. Dhe me një garë elektorale moderne, premtuese, serioze, dhe bazuar në vlera dhe rezultate që i kemi kalzu gjatë punës 20 vjeqare, tu i mos i abstrahu edhe mundësia që diçka nuk është bërë si pas shijes të oponentëve, të opozitarëve tjera, por është bërë njën se si na kemi pas planifikume në vizion dhe në program, kemi arrit me qenë parti e parë dhe me i fitu shumicën e komunave të Kosovës. Kurse partia që ishte në qeveri, që erdi me 51%, 50.8, rane 3 komuna, 4, sa kamit. E vërtet. Do të thotë, ky është kryetari i Partisë Demokratike dhe mënyra si funksionon Partia Demokratike. A ka vendin Fatmir Limaj për sërim PDK? Po, jo Fatmir Limaj. Po kush? Po dhe ti. Unë se unë jam interesuar. Edhe Blerimi. Unë jam gazetar. Unë jam interesuar në parti politike. Këtë gjithë shqiptarët që ndjejnë veten, që në ADN-në tyne kanë gjakun e sakrificës për këtë vend. Që nga para lufta, lufta dhe pas lufta ndërtimin e institucioneve. Bërën e pavarësis, e nga marveshet nërkomtarë politike për futin proces politik, Ramboje, Vien, e dejte e 7 me qërti, e kanë vendin Partinë Demokratike. A e kene se ftesën e basket hapur, lerim, Halil, unë e di që më Partinë Politike s'ka... Po e pojësi Ismail Qemali, të gjitha ta që ndjenë vjetën Shqiptarë, dhe të më basket hapur. Kjo i Gjozeva, në të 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 Këtu është fundi i edicionit sotëm Politikos me një buzëqeshje nga komandanti.